Duket se Lefter Maliqi po fiton atje, prap rezultati është i ngushtë, por gjithsesi një rezultat që po qon drejt fitores së një kandidati të bashkëfitojmë. Shiko, Lefter Maliqin e unë jo personalisht, edhe nuk e kam problem të them që është një njeri shumë original, shumë karizmatik. Ju e mbani mend në deklarimet e tij jashtëzakonisht ekstreme opozitare kundrejt Ramës, personalisht, etj. Ka qenë një personazh dhe është personazh i çuditshëm sepse ka bërë karrierë në polici, pastaj ka bërë karrierë në politik, më pas mbajti mandatin atëherë kur të gjithë e dorëzuan dhe rikthehet tashmë si kryetar i bashkisë, shpresoj të ketë fituar në Maliq i bashkëfitojmë, po atë ka kandiduar Ilir Meta dhe Partia e Lirisë. Ka lëvizur pra dhe ka lëvizur gjithkohës. Është pragmatisti par excellence, original, kocka e politikanit shqiptar, i cili shkon së pari merë mbështetje nga logot, si pas dëshirës që ai ka për të kandiduar, kemi pas dhe të tjerë që në dëshpërim kanë shkuar në logot të tjera, për shembull kemi Laila Përnaskën, e cila nga dëshpërimi që nuk u kandidua nga Partia Demokratike, shkoi dhe u kandidua në PDU, dhe pastaj ne duke bërë shaka analistët me njëri tjetrin thamë që a, çam jo vetëm lind, por edhe bëhesh, si në rastin e Përnaskës, për shembull. Kurse në rastin e Maliqit, Maliqi është interesant sepse kandidati shkon dhe takon personalisht dhe pi birra dhe pi kafe dhe shkon në shpi dhe qan dhe qesh dhe kërcen dhe zihet dhe ka pas dhe incidente dje Lefteri në zonat e ti, pra bëhet njësh me elektoratin dhe si duket në atë zonë, po dhe në çdo zonë, kur ti bëhesh njësh me elektoratin dhe takon personalisht do njeri, kjo strategji del fituse. Është interesant shumë rasti i Lefterit, shumë interesant. Edhe kur kalon në lagje, aty sepse kanë dhe komshi përveç të tjerave, ka një ecje kështu triumfale, njerëzit e përshëndesin. Pra është edhe i këndshëm, ke qejf të bësh biseda me. Dhe ndoshta me siguri forca e individit ndoshta dominon edhe më shumë atëherë kur bëhet fjalë për pushtetin vendor. Edhe pra të qendror, vetëm individi tashmë shkencat politike na tregojnë që partitë, logot, vullat, pra në edhe këshqecimi për vullën nuk është se mua personalisht përbëndë në shqecim të madhë. Sot në demokracinë e audiencave, ose në demokracinë e spektaklit, pra një politik Allah Big Brother, nuk e qanë më njëri kokën, më falë për shprejën, po thjesht, po e bëjmë të thjesht për publikun, se cila logo, se cila parti vjen nga mbrapa, njërzit shikojnë personajin dhe o dashurohen me të, o e urejnë, ose identifikohen, atashohen me të. Pra në qofë se Lefter Maliqi është dukur njerëzve si një prej tyre, si ne, bëshaka si ne, shansi ne, zjetë si ne, pisi ne, qërë si ne, atëre pse jo, le të votojmë. Le temi ka qenë një zjedhje dur, sepse në fakt zjedhja kandidatve ka qenë goxha e diskutueshme dhe do të luaj pikrisht me ata kandidat cilët pikrisht edhe për arsye individuale, personale, do të premtonin. Në atë rast ka qenë një zgjedhje dur. Në çdo bashki ku bashk fitojmë, ka fituar ose do të fitoj, po të shikoni ju, kandidati është merësisht karizmatik dhe të merësisht i zgjedhur mirë për të qenë në tisutin e ti, në indin e ti, në gjakun e ti, në mishin e ti njësh me popullin aty. Kurse kandidatët të tjerë dhe cilët nuk e kam pasur këtë gjë, po e kam pas sigurin e logos nga mbrapa, kanë dështuar. Njerëzit nuk e çajnë shumë kokën për logon, për fare. Shikojnë kandidatin dhe çfarë ai u premton. Ne po i referohemi në fakt duke u nisur edhe nga çfarë na informuan gazetarët tanë, atyre bashkive ku siç tham diferenca ka qenë e ngushtë, mund të ekzistojnë arsye për kontestime apo le të themi manipulime të mundshme, të cilat do të shihen në vijim pasi të ndiqet e gjithë protokolli i procedurës ligjore, le të themi që e vërteton një gjë të tillë. Ma i sa keni ndjekur ju procesin dje të votimit në gjithë vëndin, sa arsyet mundshme do të gjëndeshin për kontestim, le të themi, në një rast apo një tjetër të rezultatit? Tani, këtu më lejo të sjellë dëshmitë të njerëzve që kanë pyetur, sepse njerëzit kanë dëshirë që kur i bëjnë gjërat i tregojnë. A që më mirë? Është për mirë, ma dje tregojnë dhe me një loj krenarie që shiko thuaj, po mos në thuaj emra të paktën. Dhe kanë qef që gjërat të merren vesh. Tani, manipulimet kryesisht bëhen për KZZ. Përse ligje elektoral ndryshoi dhe e hoqin numërimin nga komisionet, nga qendrat e votimit, ku numërimi do të bëhej shumë shpejt edhe dalë rezultateve do të bëhej shumë shpejt. Ju shikoni Turqia me miliona votues, po thuajse në pjesën ndërmuese të qendrave të votimit i kanë nxjerr rezultatet.
pse ne këtu ja u morëm qendrave të votimit të drejtën për të numëruar dhe i çuam në KZZ, të cilat janë stadiume, pallate sporti, ku aty ka njerëz pafund të mbytyrë tymi duhanit, disa ulërasin, disa shajnë, disa zihen, hyn policia, del etj etj. Njerëz nga të dyja kampet më kanë thënë që ne numërusit ose komisionerët më të aftë dhe më të zot, më trima dhe më dinak për manipulim, i zgjedhim për në KZZ, jo për në qendrat e votimit, sa aty është totalisht e thjeshtë gjëja, nuk bëhet gjë aty. Manipulimi bëhet kur numërohet dhe më kanë treguar dje të paktën teknika manipulimit, të cilat më lanë dhe mua të habitur. Për shembull, çfarë më tha njëri, që e kanë bërë dje sigurisht, e kanë bërë historikisht. Gjithë loja më thanë është nxjerrim sa më shumë votat pavleshme të kundërshtarit. Po i thashun, po si bëni ju këto votat e pavleshme, se një votë që është e rregullt, si bëhet e pavleshme? Dhe më tha, ke parasysh ato stilolapsat bik, tha, bik janë ato që u del rezerva me majën. I thashun, po, i kam parasysh, zakonisht kanë qenë shumë të zakonshëm para disa vitesh. Ne i thaj, marim ato stilolapsa, që se do të ma jepësh pak stilolapsin tënë për të bërë një loj që ta kuptojnë njerëzit, ja u heqim majën me gjithë rezervë dhe presim majën, dhe maja, tha, po më tregon dhe dje, vendoset këtu ose këtu. Pra, në mes të gishtave, dhe nuk duket asgjë sipër. U fol edhe në studio tonë. Dhe dora është këtu. Dhe kur ne shikojmë, tha, flet votimi, që nuk na mbështesin, tak me dorë, bëj një shenjë, dhe një shenjë, qoftë edhe një njollë boje, qoftë edhe një vijë në një vend tjetër, e bën atë fletë pavleshme. Dhe po të shikoni ju në KZZ, ku rezultatet janë shumë të ngushta, ka shumë fletë pavleshme. I thash, po mirë, por nuk të shikon tjetri kundërshtar. A, tjetri është kollaj, tha, sepse ne i themi tjetrit, shiko, bëjnë ca fotat pavleshme nga ato të voglat, pra edhe kur i pavleshmërojnë votat, i ndajnë mes dy kampeve të mëdha kundërshtare.